Në bashkinë e Durrësit, dëmet e tërmetit kanë qenë të mëdha. Në pallate, shtëpi private, biznese dhe institucione shtetërore. Bashkia ka nisur punën për riparimin e dëmeve me ndërmarrjen e bashkisë për ato pallate të ndërtuara para vitit 1993. Dhe sipas nënkryetarit të bashkisë Florian Tahiri, procesi po ecën me ritmet ngadalta, ndërkohë që do të vazhdojë. Për sa i përket pjesës së rikonstruksionit në qytetin e Durrësit, ndihet që ndërtesat që janë përpara vitit 93 janë marrë nga bashkia dhe ka filluar procesi i rindërtimit të disa pallateve që janë ndërtuar përpara vitit 93. Është një proces, pa themi deri diku i ngadalt, i cili do vazhdojë për një kohë deri kur këto riparime të mbyllen. Nga ana tjetër, pranë bashkisë kanë mbritur 67 kërkesat e para për leje, nga të cilat, sipas nënkryetarit, 17 janë aprovuar dhe janë bërë nga ata pronar apartamentesh të cilët do të marrin përsipër riparimin e dëmeve. Për sa i përket lejeve të ndërtimit, kemi pasur 67 aplikime për leje ndërtimi, nga të cilat 47 janë përpunuar dhe janë 20 raste të cilat janë akoma në shqyrtim për leje ndërtimi. Në total janë 17 leje ndërtimi për momentin të dhëna nga Bashkia Durrës. Por deri më tani 200 raste të tjera janë bërë deklarime nga qytetarët për riparimin e dëmeve në banesat të tyre, ndërsa sipas nënkryetarit të bashkisë kjo shifër është edhe më e madhe. Kemi mbi 200 raste ku qytetarët dëshirojnë vetë të bëjnë pra riparime brenda nenit 6 i themi ne që janë rregullime të vogla, riparime të vogla, janë një numër goxha në rritje, pavarësisht që jo të gjithë qytetarët e bëjnë vetë deklarimin dhe numri real i atyre të cilët po bëjnë riparime dhe po rregullojnë shtëpiat vet është goxha në rritje, gati në çdo pallat shef dikë i cili është duke bërë riparime.